Pensionistët po vazhdojnë të shprehin të pakënaqur me trajtimin që po u bëhet atyre. Ata kanë kërkuar vëmendjen e shtetit, derisa kanë thënë se qeveria po i përbuz. Në truezën e organizuar nga grupi parlamentari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, derisa ata shprehin pakënaqësitë e tyre, kërkuan po ashtu që të respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese për punëtorët e viteve të 90-ta. Kjo iniciativë nuk ka të bëjë kurrgjë me opozitarizëm as me politikë. Qëllimi jonë është për muhek një e pa drejtë. Veprimi i kushtetutës ka qenë muhek. Vendimi në nënkupton ekzekutim me datën 15 korrik. Pra, pas datës 15 korrik, kjo duhet të bëhet. E tash vim deri tek arsyeja pse ju kam ftuar këtu. Ndue Kala, një prej themeluesve të sindikatave të pavarura të Kosovës në vitet të 90-ta, tha se nuk i ka 15 vjet përvojë pune për shkak se ligji i shtetit serb ja ka ndërprirë punën. Periudhën kohore që neve na kanë larguar prej punës, e mirë ishte edhe gjykata, unë kom para shtë i lezoj shumë vendimet gjykatave që janë amatere, do me thënë e mërë se pa mërë parasysh se të ndërprej mërdhënje e punës, në basë ligjive të Serbisë, një shtetit okupues, edhe gjykata tona vendore thotë nuk i ke 15 vjetë, po nuk i kom zoj 15 vjetë sepse mua më ka, më ligji i Serbisë më ka ndërprej. Ndërsa një Zigashi, kryetari lidhjes organizatave komunale të pensionistëve dhe invalidëve të punës në Kosovë, tha se qeveria po tregon inferiore ndaj kësaj kategorie. Mës vitit 1999, si duke traumat e luftës kanë shkaktu që njerëzit të humbin ndjesin për njëri tjetrin, për si do mës për të smurët, për të varfërit dhe për të moshtuarit. Po ashtu edhe Shaban Tasholli, i pensionuar nga policia Kosovës, duke folur për kushtet e pensionistëve, u shprej se ndjehet i diskriminuar nga shteti. Njeriu i cili më ka rra, më ka burgos, më ka maltretu, ka marrë 10 vjet rrog, edhe të del në pension tash, pensionin e plot e unë të dal me një qenerë. Kjo është diskriminim. Kuvendi i Kosovës, javë më parë, ka dështuar të miratoj projekt ligjin për skemat pensionale, i cili kishte për qëllim që pensionistëve të njihet të drejta stazhit të punës për periudhën 90-99.